Për shëndetjen zënës, jemi në London Muzik. Tema që do të marim për sot është kënga sa herë vjen qershori. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi flet për muajin qershor, diskuton për tekstin e këngës, këndon sakt me intonacion e ritëm, shpjegon emocionet që krijon kënga, shoqëron këngën me lëvizje trupore, interpreton këngën vetëm apo në grup. Muzika është arti shprejës së ndjenjave e mendimeve me anët të tingujve. Elementet kryesorë të muzikës janë toni, melodia, harmonia, ritmi, tingulli, e të tjerë. Toni është largësia midis dy notave muzikore. Melodia, tema kryesore e një vepre muzikore. Harmonia, ndërtimi struktural muzikor që shoqëron melodinë. Tingulli është zëri që dëgjohet. Muaj maj është stina e luleve, ku gjelbërimi mbulon vendin. Por qershori që vjen pra mas muajt maj, është muaj bukur i fundit i pranverës dhe i pari i stinës së verës. Është muaj shumë i dashur për ju fëmi, muaj i lojrave, i plazhit, i argëtimeve, pa fund. Ky muaj është i veçantë sepse fillon edhe me festën e fëmijëve 1 qershorin, dita ndërkombëtare e fëmijëve. Kjo festë vjet për ju kur horizon punën e mundimshme nëntëmujore të vitit shkollor. Ju përgatiteni për këtë festë të bukur për të mbrojtur të drejta tuaja për një jetë më të mirë. Në këtë ditë ju keni një gëzim të madh. Sot funksionon karta të drejtave të fëmijëve, një dokument që njihet e zbatohet. Me 1 qershor është mbajtur konferenca botërore e misisë së fëmijëve në Gjenevë në vitin 1925. Prandaj edhe 1 qershor është të kthyer jo vetëm në një ditë festive, por një ditë sensibilizimi për t'i thënë jo dhunës dhe abuzimit të fëmijëve. Është dita kur vetë fëmijët flasin për të drejtat e tyre, por në ndryshim nga të rriturit, kjo protest bëhet me lojra dhe festa. Si dhe në çdo ditë të vitit, në këtë ditë pra ne duam që të gjithë ju të shohim të lumtur. Ju shojmë të buzëqeshur, sepse ju jeni ardhmja. Po lexoj njohurit për tekstin e këngës. Pra titulli është Sa herë vjen qershori. Lloji është këngë për fëmijë. Karakteri është këngë e gëzuar. Kompozitori është Alfred Çapaliku, autori i tekstit në gjatë regja. Lexoj tekstin. Sa herë vjen qershori, më zilja stingëllon. Një vit më e rritur, gjithnjë bëhet klasa jon. Sa libra ti lëma, te loja për sëri, se jemi sërish të gjithë fëmi. Kjo ishte strofa e parë. Vazhdoj me refrenin. Ne nisim me futbol, vajzat volejbol, topi në rjet e qoj, pikët unë shënoj. Klasa kur barazon, humbje jo kur nuk nje, doraz ndeshjen fitojmë. Sa herë vjen qershori, shpesh këngët më çojnë në fushën tonë të blerët me një top në mes gjithmonë. Mbaron një pjesë loje, nis tjetra përsëri. Është bota ime, se jam fëmijë. Ju do ta shkruani tekstin në fletore dhe do të shpjegoni dhe ndjesitë që ju krijon kënga pasi ta dëgjoni normalisht. Pra do të dëgjoni këngën disa herë dhe në mënyrë që ta mësoni, pra sa më mirë, melodinë e saj. Për detyrë, keni të dosja krimeve, pra ju do të kryoni një ese duke përshkruar të gjithë emocione dhe ngjarjet që kalove gjatë këti viti shkollor në lëndën e muzikës. Po ju uroj dëgjim të këndshëm.